Afro 70.000 ton krom prodhohet çdo vit në zonën e Martaneshit në verilindje të vendit. Përmes kësaj rruge, kalojnë çdo ditë mjetet e tonazhit të rënd të kompanive minerare. Bëhet fjalë për aksin qafë Bualli Krast, me gjatësi 16.7 km, që ka degraduar plotësisht. Asnjë investim nuk ka njohur kjo zonë për vitesh, edhe pse në ligj është sankcionuar 25% e të ardhurave nga renta minerare i kalojnë pushtetit lokal. Gjendja është kushifet, është një gjendje katastrofë, ke frikë me kalu, me tra na i rast, na i gjon, na i urgjens, është shumë problem. Jemi zonë, ka pasuri pa fund, si që është pasuri e minjerave që kalojnë me tonalata, kromë këtu, edhe s'po vjetë dorë në këtë rrugë, si që shikoni. Edhe i lutemi shtetit, qeverisë, që të vinë dorë edhe këtu në zonën tonë, zonën e Martaneshit, sepse është një zonë me të vërtetë që ka plot taksa që paguhen nga kjo zonë, nuk dihet ku shkojnë. Ose shkatërrojmë, ka qenë më mirë para 90-të, se kemi pas me asfalt. Askush nuk intereson s'ka askush me pa. Vinë mulenca gropa për fushat e ikin. Shteti ka marrë nga 2 milion dollar. Të ardhura nga renta minerare të atin fitimi vetëm për minerat. Rruga është kthyer në shqetësim kryesor për 2500 banorët e Martaneshit, si dhe për mjetet e transportit që dërgojnë punëtorët në minjera. Rruga ma kejës ma zi nuk bëhet, ma copë copë, këtë greba. Rruga kras, qafbulit është mizerje fare, po vujmë, shkatrojmë makinat, taksat i paguim, ka 20 e sa vjetë që nuk vjetë dorënte, tani për momentin mirëmajtja është, mirëmajtja s'ka fare, as gropat nuk mushen, me zhavorras, me materialin erte, kërkojmë që të vjetë dorë, mi herë. Na rrim të pagu taksa, edhe 600.000 lekë i pagu i taksa për makinë. Rruga është gropa komplet, te për e shkatrume. Kryetari njësisë administrative të Martaneshit, në një komunikim elektronik me Report TV, tha se përkesimi situatës ka ardhur nga mjetet e tonazhit të rënd që transportojnë kromin. ARSH ka kontraktuar disa kompani për mirëmbajtjen e rrugës me fond limit 23 milion lekë, për 24 muaj, por performanse tyre ka qënë e dobët, shprehet Arjan Haslika. Me njësën e resheve të doborës, rruga malore Martaneshit bëhet me rezikshme, ndaj banorët i bëjnë thirrje autoritetit rrugor shqiptar për ndërhyrje të menjëhershme.